Kandidatja e Partisë Demokratike për kryebashkiake në Durrës, Grida Duma, ka bashkëbiseduar me gra dhe vajza të qytetit, duke ndarë me to modelin e gruas dhe nënës. Kandidatja demokrate tha se si nën I kupton të gjitha vështirësitë e bashkëqytetarëve të saj, se nuk është bërë sa duhet, ndërsa shtoi se modelin e gruas qytetare të fisme do ta çojë në bashkinë e Durrësit. Unë e di shumë mirë se çfarë do të thotë ti jesh grua dhe të mbash pastërti kur 2 metra larg është pis. Unë e di shumë mirë çfarë do të thotë ti jesh grua kur mbajmë gjykime që nuk na takojnë për gabimet e tjerëve, edhe kur I kemi dhënë dashuri. Unë e kuptoj që është dhunë e madhe të mbash një fëmijë në apartament dhe mos ketë asnjë vend ku të shkojë. Dhe themi janë bërë fëmijët të rrinë me iPad, rrinë me telefon, po ku të shkojnë? Ku është fusha sportive? Ku është një kënd I vogël lojra shëtri, nuk ka nevojë të jetë I jashtëzakonshëm. Një kënd I vogël që ai tri me tre shok, se rëndësishme është tri me tre shok. Unë e mbaj veten mend përpara se sa të bëhesha nën, e di veten tani. Kam këtu goca të reja që kur të bëhen do ta ndjen se çfarë diferencë e madhe është. Se si fillon të pushosh së menduari për veten. Do ta çojmë modelin e gruas në bashkinë e Durrësit në një model të fisëm qytetar prej zonje. Është e vërtet që ne duam shumë më tepër investim tek pjesa e grave, të cilat për balancë historike I kanë dhënë më shumë se I kanë marrë shoqërisë. Vetëm për këtë arsye. I kanë dhënë më shumë. Kandidatja djathë u shpreh se bashkia e Durrësit do të qeveriset nga kapacitetet e mëdha që qyteti ka për të ndalur largimin e tyre drejt Tiranës. Duma tha se durrsakët I kanë dhënë shumë kryeqytetit dhe se do të krijohen mundësi që ata të jetojnë e të punojnë në Durrës, ndërsa është koha që ata të jenë pjesë e bashkëqeverisjes së qytetit të tyre. Njerëz profesional, të cilët deri tani ndërkohë që diskutojnë marrëdhënia Durrës-Tiranë, fatkesia më e madhe është që arkitektët e Durrësit punojnë në Tiranë, inxhinierët e Durrësit punojnë në Tiranë, plot nga historianët dhe arkeologët e Durrësit punojnë ke shoqatat në Tiranë, dhe nuk është tu problemi se këtë marrësh nga Tirana për me ta zgjidhë situatën, se këtë do ta them me goj plot. Kushdo që mendon që te bashkia Durrësit do punojnë në një nga Tirana e ka gabim. Ke bashkia Durrësit do punojnë vetëm durrsakët. Durrsakët po I hiqin Durrësit dhe shkojnë drejt Tiranës, ndërkohë që duhet jepnin ke ky qyteti dhe janë kapacitete që I kanë dhënë kryeqytetit gjithmonë. Nuk është fare e kundërta që Tirana I ka dhënë Durrësit. Unë jam durrsake dhe di shumë mirë këtë histori.